Instituti Republikan Ndërkombëtar ka publikuar një anketë për Maqedoninë e Veriut, ku ndër të tjerat është përfshirë edhe trendi aktual i ndikimit të rus dhe kinez në Ballkan. Në raport theksohet se 64% e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut pajtohen se marrëdhëniet e forta me Kinën u shërben interesave të tyre, kurse 60% e qytetarëve të njëjtën e mendojnë për Rusinë. Sipas hulumtimit, kjo është rritje prej 11% për Kinën dhe 6% për Rusinë, krahasuar me anketën e zbatuar në shkurt të vitit 2020. Po ashtu, edhe Bashkimi Evropian dhe SHBA-t gëzojnë mbështetje, përkatësisht 85% e qytetarëve, sipas anketës, pajtohen se marrëdhëniet e forta me BE-n më së shumti i shërben interesave të Maqedonisë së Veriut dhe 76% e qytetarëve e ndajnë këtë mendim për SHBA-t. Përderisa Maqedonia e Veriut mundohet të arrijë përparim demokratik, shqetësues është fakti që Kina dhe Rusia vazhdojnë me ndërhyrjet e vazhdueshme. Për fat të mirë, BE dhe SHBA-t kanë mbështetje më të madhe. Po ashtu, anketa tregon se 75% e qytetarëve mbështesin OPEM Ballkan. Anketa u zbatua nga Brima, ndërsa të dhënat janë marrë më 27 nëntor deri më 23 dhjetor.